Atë dhe që e para shpisim të pëjtë. Hajtë ma shpetë. Hajtë, 5 minuta. Sko lidhe këtë presëm, kjerëm. Hajtë, lështë kajtu. Ik mërë. Gip. Ashtu era, ik mërë se para shpisë rëditës jemë. No, po në mëllë dhe që ka bo. Ik mërë për thëmë, ma vonë të bëjë telefon. Hajtë dhe tash. Ma shpetë mërë se për vjenë. Shemë në shkanë, në ka dhëmë që kështë bëjë që të bëjë MB. A e ka me njeka? Njeka dhe. Shahi mërë. Shahi te, shobo. Ja mërë se mërë ditën dola të e bëvë. Ka një dhe mërë ditën, flamë në vetë e këmë i ljaka e budala. Kopi, thash jam vetë mërë me të shedhe ty tash. A i marë që tu, shahi ka po, shahi ka një në këtë familjë një një. A i mirë, shahi punë të kështë e. A i mirë, shahi ka dënë, fëllë ma shpetë atë. Këmë i surprizë për ti. Shahi ka dënë. Ta me se s'nalli ba dija vë në nalli, s'këmë shëku. Për dalli, ma ishte? Ki nervozë se i kam shtjelë dhe me kesh, laki, po njerë kështu? BMW. BMW, bla, farë telefoni mërë kërë? Ti bëju, fjalla fundit të teknikës. Me rezët dilit mushës, pa adapter heqë ki. Komora, mërë. Urna? Komora, bla. 1200 euro të zotit. Kushtër, 800 komor vetë. Kusha koka? Për dukë. Që ja e për ditës, për 8 masa, për dhe me i kallë. Që urna? Sa për ma lenë, mërë, sa bën kjo, bla? 300 shitën e kom, ratën e kreditit, kom i pagu, se se kështë e kura kam. I vetë si syta. 200 euro. Në të shënërën? Për ti. Sa banë kjo kështu? Të kam leçkanë, të kam qef me të bo me telefonë. Së bërë nej dalavirë, me s'ki bërë, nej sa më këtë të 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 biznesmeni. Ku ka adaptering kjo? Ku ka adaptering? Ka adaptering dilli që 10 minuta çatri lën. Ku dush? Që 10 minuta. Ka të dëftë me dilli, ha. Ai për këta. Shakuka, gipet jap. 150 euro këtu i kom. Ne smas ne sta bëj telefon, ti jap edhe 50, çka ka dosh, po borë në pemës. U bo. Tash këto vish pja bëj kruka dhe piqen në shtëpi, s'kam borë as me dal. U bo. Edhe 50 çepa. Mos ne. Edhe 50 ta bëj telefon. Me telefon. Super. Atë sa për këto. Tung. Faleminderit. Hajde, shkat më jam avone. Faleminderit. Arrar. O, prit brej hartën dreqna, prit i herë. Ku jeti? Qështje? A e mirë? A përshet ka i sa qështu me të pritu, ne? A i ani me më prit. Hajt një herë një tome. Në kom veç pak, kur gjos ki prit, shaki me prit. Kuko, diljasht? Qështë? Ani diljasht? Qështë, për jashtë? Për jashtë? Për jashtë? Ku jeti? Qështë li suqë atë, që? Qështë se një dhratë kom. Ja, ja nisë ti më sheli sot, dhe më sheli nisë, më sheli sot që më ati pru. Sheli se o të dishka një dhurat shumë... Speciala? Speciala. Hajtë pra. Qeli. Mi qeli. Qeli. Sigurt. Qeli mërë. Për delgozje? Be qik. BMW. BMW, a? Shokë i telefon. A ki pole e asimobili? Telefonat pazarit ti mu pëmje pa? Që kuj pazarit e? Që kuj dhe i pazarit, pra. Së paske lidhe me me kuj, a këshur televizion e... Una? Telefoni ma i rivi, lo, 1000 euro për bëjke. 1000, a? Po. Por, zëtë, nveq hajt ku e bleve, kushta shqitja, hajt kalzam. Gipa. Dyqim, a? Gipa? Po. Dyqim. A të na hërt me tal shu gipa ty, a? Ti, a... Dyqim, a ma shky... E... Ma laj, 1000 euro për bëjke, lo, shush? Gjeta djemë pazarë, blevi 70 euro. Shekha folë. Që urna, po. Kur do mu mush manë ti, për mes me talë shu gipa mu. Hajtë kalëzëm. E, sigurt? Shumë e sigurt, 100% e sigurt jam. Shumë e mirë se që si nuk... E, që si dhurat ati mu mo, me se më thujër, më shëllisi. Një mirë më më tha? O, djo, e ta kalë shuaj. Unë jim ka të thëmë, ka pëthirë në telefon, sa e ta kalë shu. E mëzë, pa shazodhën, apet e apet më marë shua. Pam në këtë jetën të talë shuaj. Sigurt, ja? Shumë sigurt, 100%. Kuku e, më ka ku. Ha,
Shabona. Që, a, nëse ki edhe i telefon që asit njetë, se i pëlqej shumë, thasht e marrë dhe një parë dveshin qeter. O, oh, me këtë qardhë, s'kam përbesje, veç e ta pata i mirat, pëlqej, seksi telefon. Shumë i mirë, shumë i bukur. S'ki moqa si a? E të rëzgofta. Falimderit. Special dishka, kurna. A ki moqa si a jo? Jo, për zotën. O, kom një qeter, po s'gji sa të pëlqej në i thjesht, i kuqët, i përfem në qërë. A, jo. Si dosti, jam është si dosti. Kja është dishka... Që si bëndhe dosti. Pa, s'ka për si dosti. Ka pa ma ki telefon se pa ta e përftyre bjeri porët. Kurna, s'pini mirë. Bjeri mërë porët. Gjetë pa. Gip, bjeri porët. Ka pa ma telefonin... Qësi telefona... 50 euro mi ki bërgjë, më rëvesh, ha? Qësi te... 50 euro bërgjë? Po! Qësi telefona mu... Se? 70 euro, vatë pazorit, ha? 800 euro, ku shta? 1 euro, 800 euro më ka bërgjë. 800 euro, la. Ka pe Gip? Ka pa ma telefon, më që më përdo. Gip, a bën mi di që s'pët vjen marre? A, qërë marre për më gjemë bëlla, di, po biznes është ki. Oh, hey, qërë marre, e, am ki shok me... Urne? Qërlo shokit mua, s'pët gje gjuna, am ki shok, është gjuna? Për shka gjuna, la, ti hendikep si. I bukur po, kërë bëmve po, femen po, të natë mirë po, i meshin po, biznesmet po. Kustar shëti, ku i ka mërë shullo shkune? Qërë bëmë nëve ti? Urna? Kapi... 150 euro bim i gjip. 50 euro me kishës me 50 euro pas qyrën të anukë, më rëvesh e? E e sigurt? I sigurt 200%, në lagu më pishal të erit. Et, se kom pa qera. Jo me rëdite, një shtash pëjtë ma vonë të amë i telefon. Më shru, më shru. Më e në mandë shtohë.